deli për çfarë je skuqur nga sikleti për herë të fundit në skenë? Në mbaj mend ka qenë një numër i personazhit të Betit, dhe ishte një numër që unë e bëja me DJ Vinin. Dhe ishte një numër që unë duhet të shkoja tek publiku në skenë. Dhe duke bërë tekstin, konkretisht i drejtohesha 2-3 meshkujve që krejt rastësisht, sepse unë nuk e dija kush do të ishte në publik. Po. Ndërkohë bëja tekstin, vazhdoja i gjeja personazhet ashtu siç e kisha në tekst, ishte punë me sekonda. Duhet edhe ti përshtasje tekstin edhe publikun që ishte, mashkullin publik që ishte. Dhe mashkulli i tretë që ka qenë ishte djali që punon te klani, te lokali i klanit, dhe kur jam hedhur aty përsipër, ai është kreti u skuq, unë u skuqa nga sikleti. Po më doli krejt rastësisht aty dhe u vura unë në sikletë, mos u vuaj në sikletë. Megjithatë e kalova, shkova deri lart ke DJ, edhe ka qenë një numër i bukur për i të vërtetës, pavarësisht se kaloj me pak skuqje.